Speca. Ja, e mëse për ka dhe ka politika. Jo, po a kon për shembull ndonjë figurë publike që ka ble speca? Jo, vin, vin. Për shembull kush e kon? Vin Sevdaia, të sen. Sevdaia Radogoshi, që mi e kom pa shumë herë, po ndonjë politikan? Albini për shembull, a kon me ble speca atë dhe? Mimoza, Mimoza Kusari. Mimoza Kusari po, vjen, vlen, po vjen e shtunë diellë vjen. Po, a çka blen më shumë Mimoza? Blen sa çdo ditore. Albini në Prishtinë jeton, qysh më Po, ja vjen shtunë diellë, po vjen. Ja vjen shtunë diellë Gjakovës, është? Po? Po dhe, Gjakovës. Jo, po, ajo e di. Afrim Muçiqi, jo, Afrim Muçiqi, jo, Po, a kon moti në të kohë. Erë me kusin, kështu me bleja, kështu? Jo, ka, apa gjë ka ble. Po, moti, ka 15 vjetë, ka ardhë erë. O kanë veti dyti, gol dysh o kon. Gol dysh? Po, në zajtë. Ardita Kokalla më pëlqen, të më as gol dysh, as gol nesh. Ja, e single? E, s'përgjigj. E pak e dyshim të E dyshim. Rasti po, dyshim. E, për shembull me vetë Arditën, për shembull, a kish ti turshia në herë Ardit? Kjo është e marrë që ja thojtë, nuk blej që e thojtë, kjo. Po, pesë herë thojtë, kjo nuk shtin kjo turshi. Kjo blen havë, dhe blen. Mami jam nuk na ka mësu, pa dirë s'ka disht me na lodhë, prej... Turshia. Voglis nuk na ka ngarku, se thojsh ke dikur martoni edhe keni me pas ngarkesa. Po për shembull, kur e konë e martu, ma ke shtin turshia? Edhe kur martohesh nuk do me thonë që shtin turshia, se dush me ditë mas pari mi bo turshia. Pa del për shembull të E, kom provu, s'është që se kom provu, po nuk del e shishme, s'del mirë. Jo, si kom provu. Jo, çka ke provu për turshia? Unë e kom provu me buk me bo gjatë pandemisë, po, njerë u do ke mirë e bu, tani u bo krejt gure, u forcu. Do me thonë... Dreqi ti me të ka se ke bo më janë shumë burrin kry. E ka Nuk është që s'kam provu. E ka bo forcë edhe kur ta gjumë burrin me thonë më gjujti me buk, apo ti mos me pas... Po. Ja, me buk është haram. A knena buka fort, ja thënë kryet. E turshi s'kam bo, se është kogja punë e madhe. Po për shembull për ty a është ma e lehtë tash që kanë zgjedhjet me votu a me shti turshi? Me votu për... Ko dush. A, ko dush, tash kishi për mu. Për ka votu një me? A, ajo është personale. Kena po me erëlla që i këna me do, me do... E, s'dihet. Kush është ma i miri, le fiton. Këshilltore e fshet, kështu do po thonë sekretore. Ja, ja pse e fshet, thonë e këj direkt. Të sekretore këtë sa më fshefti ma, sekretet i di, për ja, ja. sekretore. Ha? Ja, jo, s'jam. E çka të lidh me... Veç është, ma letë është me votu se Turqia do i punë. Çka të lidh me Erla Çekun, për shembull? Të kena po në fotografi shumë herë. Më pëlqen si politikan, është njeri i mirë. Po, po, po. Po. Po dhe Albinin të kom po që shumë herë e Libjana? Albinin po e njoh shumë moti, është aktivist qysh moti. Ku e njeh more dhe? Revolucionar, e njoh kom najt njerë me to, më ka pëlqy shumë. Kemi najt, ka qenë një ndeje, ka pas aktor, ka qenë një ndeje kështu, kemi pas najt, kemi bo muhabet edhe më ka dok shumë njeri i mirë, shumë inteligjent, edhe për që ato e çmoj, edhe është guximtar. Në club keni nejt me Albinin, a? U konë kështu si bar, si club, diçka kështu. Shumë moti, para 20 vite. Para 20 vite? Po. E që atë kujtohet ndonjë fjalë që ta ka thonë në atë club? Po, fjalë të mira. Për shembull? Fjalë shoqërore, po, fjalë të mira. Naj sen ju. Për naj koalicion të mundshëm më nëjsen. Jo, jo. Po, po në kështu partiak, jo nëjsen. Ja. Po ta nëse mi në Armenia për kesh ty të çka. S'ta shku xhabur. Mos ma nguc Albin. E, po për shembull se ti je edhe aktore me profesion, unë e thash edhe në prezentim, apo? Po. Ke lujt edhe te Familja Moderne më herët e çka shtëpia. Çka nëse për shembull në të ardhmen ish bo një film, edhe realisht skenaristi kishte thonë që ti edhe Albini keni me lujt rolin kryesor edhe keni me u dashuru në atë film. A kishe pranu me lujt? Pse jo? Kur je aktor, duhesh mi pranu rolet, normal që atë pëlqejnë, se kur je aktor, duhesh me tregu vetën, tamam aktor, aktor je, kishe pranu aktor je skenë, si je në... Kishe pranu mu dashuru në film me Albinin, apo? Po ta se di që si shdok, si shdok fals dashuria, se për shembull unë me Albinin s'është tipi jemi, po më pëlqen si njeri, si... Se çfarë lloj tipi do të më thonë, të më thonë?